Një gjyshe si Remzie Osmani I preku të gjithë me fjalët për nipin e saj të vogël. Remzie Osmani ka 2 fjalë për nipin e saj. Remzie Osmani para pak muajve është bërë gjyshe përsëri. Këtë herë erdhi në jetë bukuroshi Jon. Gjysha Remzia nuk po ngopet duke shprehur dashurinë që ka për të. Ajo në një Instastory ka postuar duart e vogla dhe ka shkruar: "Kjo është jeta, qetësi, shpirti." Pavarësisht angazhimeve duket se Remzia merr kohën e dur edhe për nipat dhe mbesat. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.